Ashtu si që cek e ti, ne do të realizojmë një intervis me drejtoreshën ekzekutive nga Agencia për ndihmën juridike Falas, e cila është drejtoresha Anita Ale Kalanderi, e cila do të na tregojë më shumë se çfarë aktivitete do të realizohen gjatë kësaj jave, e cila ka filluar nga 23 maj, pra të martën, dhe do të vazhdoj deri të premten me 27 maj. Unë këtu pranë vetes kam drejtoreshën, faleminderit për kohën tuaj dhe a mund të na njoftoni më shumë rreth këtyre aktiviteteve që ju vetë se keni filluar të realizoni dhe cili është mesazhi tyre? Faleminderit juve. Java ndihmës juridike ka filluar me datën 23 maj dhe do të jetë deri me datën 27 maj, ku do të përfshihen shumë aktivitete, të cilat janë përkrahur nga partnerët e Agjencisë për Ndihmë Juridike Falas, duke filluar nga USAID-i, projekti USAID-it dhe pastaj vazhdojnë edhe me projektin e Gizit. Aktivitetet kryesisht kanë qenë të fokusuara në disa komuna, përfshirë Trojeza, kanë dhe informuese për qytetarët e atyre komunave, të cilat ne si institucion i kemi vlerësuar që janë më pak të vetëdijsuar lidhur me shërbimet që i ofron Agjencia për Ndihmë Juridike Falas. Trojezat janë mbajtur në komunën e Deçanit, komunën e Pejes, ndërsa me datën 27 do të mbahen edhe në Kamenic, ndërsa kandet e infove ku janë shpërnda pletpalosje dhe poster në institucionet të cilat janë të lidhur me punën e ndihmës juridike Falas dhe për qytetarët e atyre komunave, përveç këtyre komunave do të organizohen edhe në Drenas, e cila sot mbahet, dhe në Graçanic. Kështu që të gjitha aktivitetet, qëllimit të cilë, motoja e javës së ndihmës juridike është mbrojtje të drejtën tënde dhe qëllimi është që të informohen sa më shumë qytetarët për shërbimet që i ofron agjencia e veçanërisht grupet e marginalizuara. Të gjitha aktivitetet do të mbështeten me një buxhet simbolik edhe nga partnerët, po edhe me mbështetje të Agjencisë për Ndihmë Juridike Falas dhe mesazhi është i njëjtë në gjitha komunat. Prandaj për ndër të javës së ndihmës juridike, kemi pas edhe infosesione të ndryshme në mediat që funksionojnë në Republikën e Kosovës, po ashtu kemi edhe infosesione të ndryshme me student në universitetet të vendit tonë, dhe do të përfshin edhe një program, një dokumentar, i cili është realizuar nga Radio Televizioni i Kosovës, dhe do të paraqiten rastet e suksesit dhe storjet e suksesit të cilat janë realizuar gjatë përfitimit të ndihmës juridike Falas. Se janë qytetarët të informuar për këtë iniciativë të themi nga ana juaj dhe cilat video promovues le të themi i njoftoni qytetarët për këto aktivitete? Duke qenë se Agjencia për Ndihmë Juridike Falas ballafaquohet me mangësitë e buxhetit, nuk kemi edhe aq solid, kemi një buxhet shumë të mangët karshi nevojave dhe kërkesave të cilat i kanë qytetarët. Partneret tani kanë mbështet Gizi, USAID, UNDP-a në vazhdimsi Agjencinë për Ndihmë Juridike Falas duke drejtuar video dhe sesione të ndryshme informuese për qytetarë, sepse në bazë të disa raporteve dhe analizave të cilat janë kryer nga agjencia, del si një përqindje shumë e vogël qytetarëve kanë njohuri për shërbimet e ndihmës juridike Falas. Karshi nevojës të cilën e kanë qytetarët për këto shërbime, përqindja e vetëdijsimit të qytetarëve është e vogël. Andaj, agjencia në planin e punës, në planin strategjik, e ka të paraparë që duhet të organizojmë sa më shumë fushata vetëdijsuese në mënyrë që të informohen qytetarët e Republikës së Kosovës. Përveç kësaj, në mars kemi pas edhe një plotësim ndryshim të ligjit për ndihmë juridike Falas, ku si kategori e veçantë përfituesve të ndihmës juridike do të janë viktimat e dhunës, viktimat në baza gjinore, viktimat e dhunës seksuale të vitit 98, 99, fëmijët e mitur, fëmijët që janë në përkujdesje të institucioneve shoqërore. Këta janë të gjithë përfitues potencial të ndihmës juridike dhe për këtë kategori nuk respektohet asnjë kriter që i parashë ligji për ndihmë juridike Falas. Përveç kësaj, njerësi për mediat, përfitues të ndihmës juridike Falas pa asnjë kriter, janë edhe të gjithë gazetarët, kameramanët, redaktorët, të cilët punojnë në mediume ku janë të licencuar nga Komisioni i Pavarur për Media. Sa ka qenë interesimi i qytetarëve, të themi realisht këtë vetë, mbasi që e cekët që edhe keni munduar që përmes disa formave të njoftojnë publikun për këtë drejtë të tyre, të themi? Sigurisht për zhvillimin e kampanjave automatikisht rritet edhe numri kërkesave të ndihmës juridike Falas, sepse vetëdijsohen qytetarët dhe me ju drejtu edhe qytetarëve se ndihma juridike ofrohet veçanërisht për ata qytetarë të cilët për shkak të mungesës së mjeteve materiale nuk mund të realizojnë drejtë të tyre.
Prandaj shteti ka kriju këtë institucion në shërbim të atyre qytetarëve të cilët nuk kanë mjetet mjaftueshme materiale. Shpeshherë në intervista mund keq kuptohem sepse ndodh që përfitues ndihmës juridike falas kuptohna që janë vetëm rastet sociale, jo vetëm përfitues të ndihmës sociale, po të gjitha ata të cilët nuk realizojnë të ardhra mesatare të përcaktuara në Kosovë, të ardhra të përgjithshme familjare të tyre mund të jenë përfitues të ndihmës juridike falas. Është dikun 70% në bazë të raporteve që janë bërë, 70% konsiderohet që janë përfitues të ndihmës juridike falas në nivel vendi të gjithë qytetarët. Kështu që sigurisht se me zhvillimin e kampanjave dhe këto e kanë rolin e vetë dhe rritet edhe numri i kërkesave, qytetarët vetëdijsohen për shërbime, fillojnë të vinë në zyrat të agjencisë dhe realizojnë kërkesat e tyre dhe ju drejtohen institucionit të agjencisë në zyrat ku funksionon, sepse momentalisht funksionojmë me 36 komunat të Republikës së Kosovës dhe qëllimi dhe objektiv kryesor i agjencisë ka qenë shtrirja që të jemi sa më afër qytetarëve në gjithë territorin e Republikës së Kosovës dhe përmbushja e obligimit ligjor dhe kushtetues që të jemi qarshi dhe afër atyre qytetarëve që kanë nevojë për këto shërbime. Në 21 komuna që funksionojnë zyra mbështeten nga buxheti i Agjencisë për Ndihmë Juridike Falas, në 6 komuna mbështeten nga projekti i Gizit dhe në 7 komuna përmes klinikës mobile ofrohet ndihma juridike në ato vende ku agjencia nuk ka zyrë mobile dhe zyrë rajonale. Kështu që kemi një mbulueshmëri prej 36 komunave dhe jemi në përpjekje që edhe këto zyra të cilat mbështeten nga donatorët të sigurojmë që ndryshmëri të tyre dhe besoj që edhe institucionet tona do të shohin rëndësin pak më shumë të këti institucioni, sepse është për qytetarët dhe për një target të qytetarëve që vërtet janë në gjendje jo të mirë ekonomike dhe vërtet kanë nevojë për këto shërbime. Përpos kampanjave që përmendët që qytetarët njoftohen, ta shfryzojmë edhe këtë kohë televizive që i kemi tani, si mund t'ja sharoni ju qytetarëve që ta shfryzojnë këtë të drejtë të tyre më konkretisht dhe më thjesht për hir të opinionit publik? Qytetarët për çdo nevojë, të cilët kanë në çështje të ndryshme civile, çështje familjare, ku përfshihen shkurëzimet, alimentacioni, besimi i fëmijëve, çështje të ndryshme pronësore, pastaj konteste të ndryshme nga marrëdhënia e punës, refuzimin e ndihmave sociale, mos realizimin e të drejtave në pension dhe shumë çështje tjera që përfshin një gamë të gjerë të ofrimit të shërbimeve, mund të drejtohen në zyrën më të afërt në komunën përkatëse për cilën ata vinë. Pastaj vlerësimi i kritereve që i parashel ligji bëhet nga zyrtarët të cilët funksionojnë dhe ofrojnë shërbime në ato zyra. Mirë po, nuk na ka ndodhur dhe rastet kemi që të refuzohen shumë palë për shkak se nuk i plotësojnë kriteret. Sepse të gjithë gati persona që trokasin për të përfitu shërbimet e ndihmës juridike falas janë persona që vërtet i plotësojnë kriteret dhe ju ofrohen shërbimet e ndihmës juridike falas. Duke fillu nga hartimi i shkresave, kompletimi i lëndës, këshillat juridike e deri në përfaqësimin në gjykatë. Kur pala ka nevojë që të përfaqësohet në gjykatë, agjencia cakton një avokat, të cilën e ka në dispozicion dhe përfaqëson palën në gjykatë, ndërsa veprimet që i ndërmerr avokati paguhen nga buxheti i Agjencisë për Ndihmë Juridike Falas. Prandaj, në këtë rast shfrytëzoj rastin që të bart një mesazh për të gjithë qytetarët të cilët kanë nevojë për këto shërbime, mos hezitojnë dhe t'ju drejtohen zyrave në komunat më të afërta të cilat i kanë. Që sa vite operon agjencia? Agjencia funksionon prej vitit 2006, ndërsa në vitin fillimisht ka ekzistuar si komision për ndihmë juridike falas, në vitin 2012 ka hyrë në fuqi ligji për ndihmë juridike falas, ku agjencia është institucion i pavarur që përpunon në vet i përgjigjet Kuvendit të Republikës së Kosovës. Kështu që nga 2006 vetëm funksionojmë fillimisht si komision e pastaj si agjencian. Deri tani janë ofru dikun afër 55.000 shërbime të cilat kanë përfitu qytetarët të Republikës së Kosovës. Shumë faleminderit të nderuar për kohën tuaj. Faleminderit ju. Atëherë të nderuar shikues, ishim në një lidhje direkte me drejtoreshën për ndihmën e javës juridike falas, Anita Alaj Kalanderi. Kaç nga kjo lidhje direkte studio?